Ekstra ofert në Interex, karota kilogrami 49 cent, mishi bar 2 kilogram 3 euro 29 cent, gjath 2 kilogram 3 euro 59 cent, oris 79 cent, chips chipsi 85 cent, çay filtere mona 69 cent, çay ftoht sola 45 cent, shampon për flok 1 euro 35 cent, feri 89 cent, tingjere graniti 9 euro 29 cent, sport për roba 3 euro 99 cent, trener katë poshme për meshkuj 2 euro 99 cent. Kapel për femra 99 cent, papuqe për femra 1,99 euro. Interax, ekstra lir.